Më shumë se 2 ton marijuanë janë kapur në Podgoricë, nga policia Malit të Zi në një kamion që kishte hyrë nga Shqipëria. Në Pranga ka rënë shtetasi shqiptar, Elvis Çalik. Droga u kap në terminalin doganor në një aksion të përbashkët të drejtorisë së policisë, sektori për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe administratës doganore. Lënda narkotiku u gjet në një kamion që hyri nga Shqipëria në pikën kufitare Bosaj. Sot u kryen një veprim i përbashkët i administratës së policisë dhe administratës doganore, i kryer për një periudhë disa mujore, që synonte ndërprerjen e rrugës ndërkombëtare të kontrabandës së narkotikëve nga Republika e Shqipërisë përmes territorit të Malit të Zi në vendet e Evropës Perëndimore. Në Pranga ka rënë shtetasit me inicialet EC, 40 vjeç, në dyshim se ka kryer veprën penale të prodhimit, mbajtjes dhe shpërndarjes së paautorizuar të narkotikëve. Një kamion i drejtuar nga shtetasi me inicialet EC, 40 vjeç, një shtetasi Republikës së Shqipërisë, mbriti në vendkalimin kufitar Bosaj, sot më datë 3 nëntor. Kamioni kalonte tranzit drejt vendeve të BE-s dhe kishte një ngarkesë me fruta dhe perime. Oficera antikontraband gjatë kontrollit gjetën 9 paleta që përmbajnë lëndë narkotike e llojit marijuanë. Një pesh totale prej rreth 2 ton, thot policia. Një person i dytë është proceduar gjithashtu penalisht me dyshimin si përfshin në trafikun e drogës. Të dhënat operacionale tregojnë se një grup i organizuar kriminal aktiv në territorin e Republikës së Shqipërisë u përpoq të kontrabandonte rreth 2 ton marijuanë në Evropën Perëndimore. Hetimi i mëtejshëm është duke u zhvilluar me policinë e Republikës së Shqipërisë dhe policinë e vendeve të Bashkimit Evropian, përfundon deklarata policisë malazeze.